baba çun, e lili, ka baba çun. O çunë, po ti thave. Çe ke? Paske çun më aty, qurrash. Çe? E mbush anë, shiko, merr këto lekë të bjen nga xhepi. S'ka gjë Gono, le të bin lekët, se mos do rrjedhi. Do pikoj, e di. Jo, jo, do mbushet me lekë shtëpia ime. Çfarë thua më burri? Po mirë, ç'ne ti? Ç'ne me këtë ti? Ç'ne me këtë? Ç'ne me këtë? Gjej ça pune kam fillu. Ça pune ke? Gjej, po e gjete ça pune kam fillu. Ti ke filluar? Jo, nuk është kjo, më vjen keq. E pa atëherë do të jesh kjo. As kjo, nuk e gjete. E pa do të pa do do jesh. Vjen keq, u dogje. A ta them unë, e lem, e lem. Pa ta se na çmend, ha. Ha thuaj. E vesh me e vesh. Ja. E vesh. E vesh. E vesh. E vesh. Ha. Ha, ha, ha. Prit se kako. E vesh. E vesh. E vesh. E vesh. Ha. Ha, a di ça punë ka fillu? Jo. Polic, kështu, polic, polic, jo, më. Kameraman dasmash. Çfarë, ore? E, ti, po ti gjithë thon polici je, mor, do mos më thuash që je artist. Po, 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 poker face, po, po, poker face. Trego ti, kujdes kur përdor atë tonalitet me mua, se unë jam artist. Ça je? Artist. Ma thua edhe një herë ça je? Artist. Kur më thua artist, kur më thua jam pall. Ja, ja. Kështu është mënyra. Qesh, qesh ti, boj rob me qesh. 400.000 lekë i dasëm Gono. Çfarë thua po? Ja, Me këtë? Po. 400.000 lekë një dasëm. Llogarite vetë 4 javë? Po. Ti fal njeri 900.000 lekë. Ça thua ti ma burri? 4 herë 4 9 bëjnë, ë? 4, 4, 900.000 lek. Po aq ko. Po, po, me 400.000, bravo, të lumë, po, po mirë, po, ke pasur kështu dasma, ke pasur? Ore, sa kom ardhë nga dasma, nuk e ndje që vi që kera meze, kështu. Shnet. Ku pas ke shkelur me kokë? Po, po. Po, kush është martuar, mi qafsh? Pashuku. Pashuku! Martoi gocën. Gocën! E vllait. Ama se na çmende burri tani. Do thash kush u martua, na thua vetë. Ça na lodh tani tani? Kam nerva unë tani të merrem me ty. Ore, ore, merresh apo jo? E vesh me e vesh. E vesh, e vesh. E nëse. Shkova aty ke dasma Gono, i të mor këte me vete, i të shkuj të kompozu aty, Po. montova nusen ke cepi, Po. ke ishte anë nga cepi tjetër, krushia do hynte nga dera përballë që mos përplase me kuzhinierin që Po. sillte pjatat Po, e ato. po, po. Edhe Të gjitha këto ti? unë gjitha Ti? këto. Po, po. Ç'ne ti që merreshe me krushqit e me nusen me dhëndrin, hyrande e dilte, ç'ne ti? Po regjin, kush do e bënte regjin? Se bëj edhe regji Po, ti? apo të më përplaseshin planet në montazh, pastaj. Po ke që nga tamam artist, po, po mirë, më mirë, po këtë aparat një si e një ku e mësove si? Tashi, këtë hoqi policia 30 policë nga puna? Aha. Solli 30 si këto. Ah. Po, i ta mor, këtë i ta palosi ta fut ke xhepi. E vodhe! Po. Dil jashtë nga portokallia. Pse? Ja, ja. Jo, zu- E po hajdu s'kan portokall. Dil jashtë tash. Dil jashtë. Dil. Jo, po jo, prit, Dil jashtë, prit, dil. prit. Çe çka kanë qeveritarët më shumë se unë? Po si mësove ta përdorësh? Kom nejt gjithë notën tu lexu manualin se ishte kinezçe. Dhe ti merr vesh kinezçe, e? Po, kollaj fare, e kthe letrën mbrapsht del shqip. Ça thua? Po, Ta po ta ça shikoj. ça s'ka Gono? Drita, po ça numra, ka dhe cilësinë më të fundit H L H. O budall është HD high definition. O budall është H L H. Hajde Lali, hajde. Ja nuk e di këtë. Nuk e Po, di. kom vetëm një problem të vogël ti Gono. Po, thuaj. S'di si nxirret kaseta. Kaseta. E provova me gur fleksibël, po nxirrte vetëm xixa. Ça thua, po manualin e pe? Se se shkruajte fare, nuk Ça, shef në njërë, po shef në njërë. Ej, po kjo është radar për matjen e shpejtësisë në rrugë, o budall. Të thë s'është kamera, mo, idiot. E me mos ja fut kot. Po ja. Për shembull, ti re tani me 25 km në orë. Ço, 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 ço. E, e, ja tani po flet me 60 km në orë. Prandaj kur erdhi krushqia shkoi 125 aty. Po kur kaloi dhëndri me nusen? 5.5. Avash, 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 avash. Avash, O, Gono. avash. Ha. Po, si, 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 si t'ja bëjmë tash, si ka morë lekë Pashukut? Po kthej lekë, do burri, në rregull je. Na, nusja. Ça thua? Nusja, floktore, 400.000 lekë floktore, po. A, a e ke celular me vete? Unë celular, po kam, po çfarë problemi ke me celularin? Ma, ma çik celular. Po jo, ç'më ka me celularin tani? Aty. Po, jo, mos kam celularin. E, ma, e, e. Avash, avash. Të ta ta mor çik atë, si e ka. Po, merre. Shkruaj, shkruaj çik numrin. 068. 068. 20. 20. E 9. E 9. 300. 300. E 400. 500, 600, 700. Kaq, marrë. Birçu. Bir. 568. Ha. 4. O, alo, alo. O, pa, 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 paraci. Jo, pashuku, pashuku. Pashuk. Jo. Që ti them, që ti them. I thuaj, skandal, thuaj. Skandal akoma ato. Oh! Skandal, do më thënë tmerr, do më thënë Tmerr! Ngjarje e jashtëzakonshme. Laftari! Dhëndri, dhëndri, burri i vajzës. Dhëndri, dhëndri, burri i vajzës. E, e pam duke puthur njërën tjetrën e kishe ngjeshur pas murit. E pam duke puthur njëra tjetrën e kishe ngjeshur mbas murit. Wow. Një tjetër, një tjetër, jo, jo vajzën e pashukut. Një tjetër, se ka pa ky, e ka pa i tjetër, a kupto? Po mos e kupton ai që po të mësoj unë ty, o idiot! Se mos e kupto ai që të më... O e budall! Do ta kuptoj pashuku që po, po t'i tregoj unë këto. Në më fol, në më fol. Alo, e, e, po, po, një shok ngushtë i Kolës jam. Po, dhëndri yt po puthe me një tjetër, edhe, po, si? Digje kasetën, thot. Ha? Digje U tha u bo! Kështu tha, digje. E, u tha u bo, lajë, pa, e, mbylle ti i pari të që. Edhe mbylle ti. Mbylle ti i pari. E, ta mbylle, e mira. E, se janë paret e mia, Flori. Ku qonë? Gono, shumë rrofsh, shumë rrofsh. Shumë rrofsh, ja celularin dhe lekët që fole, biles. Okej, ke llogari bankare? Kam. Ta gëzosh. Ej!